Ania ruse, e cila duhet të kujdeset për vendosjen e tubave Fortuna e përfshin ndërtimin e tubacionit të gazit Nord Stream 2 në detin Baltik, lëportin Vismar. Gjermania je plejene me njërëshme që gasil si rus të rinis punimet. Ministri jashtëm Gjerman, Heiko Maas, një dalje për mediat në homologun e Malit të Zi, tha se ishte duke pritur për të biseduar me administratën e ardhshme Biden rreth një tubacioni në New York që sjell gaz natyror nga Rusia. Ky projekt u ndërtua me vendime sanksionesh që u ndërmorën në Washington në dhjetor, por do të ketë bisedime në nivel qeveritar para se të tjera sanksione të vendosen. E natyrisht do të flasim për këtë çështje me kolegët në Washington, menjëherë sapo administrata e re të nisë punën. Vendimi nga Agjencia Federale Detare dhe Hidrografike mund të apelohet, që të thotë se mund të ketë një ndalim tjetër të ndërtimit në projektin Nord Stream 2, i cili ka marrë kritika të shumta nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe disa vende të tjera evropiane dhe grupet mjedisore. Qeveria amerikane ka argumentuar se tubacioni i detit Baltik do ta bënte Evropën më të varur nga gazi rus dhe do dëmtonte sigurinë e energjisë evropiane. Kremlini nga ana tjetër është përgjigjur duke akuzuar Washingtonin se po përpiqet të promovojë shitjet e veta të gazit natyror.